Bashkisë, që duhet të kujdeset në mënyrë të posaçme aty ku ka rritje të ndjeshme të numrit të të banorëve të të territorit për të gjitha shërbimet, por edhe nga ana tjetër sjellin rritjen e nevojës e nevojave nga ana e njerëzve. Për të gjitha ato të cilat njerëzit mund të kenë nevojën e shërbimit publik, e mbështetjes së sektorit publik, që nga çështje të shëndetit tek çështje që lidhen me qetësinë, me sigurinë e fëmijëve e kështu me radhë. Ju falenderoj shumë për vëmendjen dhe me një vërejtje për disa nga kryetarët e bashkive, nuk dua t'i përmend këtu e me emra, që janë bërë pak problem, po e them në mënyrë në mënyrë kështu të butë për komunitetin pasi nuk qëndrojnë në komunitet gjatë gjithë javës, por vijnë në Tiranë edhe në ditët kur duhet të jenë në krye të detyrës atje. Është shumë e rëndësishme që kjo praktikë të marrë fund. Nuk janë të gjithë, por janë disa. Ndërkohë që shembulli i ministrit aktual të pushtetit vendor, i cili vjen nga një vjen nga një eksperiencë shërbimi jashtë Tiranës, edhe pse shtëpinë e kishte dhe e ka në Tiranë, është një shembull që duhet ta kenë parasysh disa kryetarë që sot nuk dua t'i përmend me emër, po herën tjetër do duhet t'i përmend me emër dhe publikisht. Që lënë komunitetin dhe lënë detyrën përpara se sa në fakt të vijë ai që është momenti zyrtar i pushimit, që dhe aty ha diskutim kjo punë, dhe vijnë në Tiranë. Kjo gjë nuk është e justifikueshme dhe nuk është e pranueshme. Besoj që kam të gjithë mirëkuptimin tuaj për ta adresuar një orë më parë këtë shqetësim, i cili është një shqetësim që më ka ardhur në mënyrë të përsëritur për hir të vërtetës nga disa prej komuniteteve tuaja. Kryesisht në jug perëndim, në jug lindje të vendit, jo në jug perëndim, në jug lindje të vendit. Në aksin Tiranë Korçë. Dakord? Kryesisht. Kryesisht. Se nuk flas për ata të të ish Partisë Demokratike, se ata mund të rrinë në shtëpi gjithë kohës se si janë, si s'janë, prap ata janë. Por flas për të zgjedhurit e Partisë Socialiste në aksin Tiranë-Korçë.